Transformimi i qyteteve, kriza e strehimit dhe sfidat e ndryshimeve klimatike janë në qendër të forumit botror urban 2026, që përmbahet në Baku të Azerbajxhanit, ku e pranishme është edhe kryetaria e Bashkisë së Vlorës Brunilda Mersini. Ky forum është një nga platformat më të rëndësishme ndërkombëtare kushtuar zhvillimit urban, strehimit dhe qëndrueshmërisë të qyteteve. Forumi, organizuar nën kujdesin e presidentit të Azerbajxhanit, Ilham Aliyev, bën së bashku lider botror, përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare, ekspert dhe politik bërës për të diskutuar mbi sfidat dhe zgjedhjet që lidhen me urbanizimin, zhvillimin e qëndrueshëm dhe të ardhmen e qyteteve. Po ashtu në këtë aktivitet u shpalosën edhe prioritetet e vendit tonë dhe e Bashkisë së Vlorës me në fokus përballimin e ndryshimeve klimatike, investimet në cilësinë urbane dhe zhvillimi i iniciativës Smart City përmes teknologjisë inteligjente. Kryetaria e Bashkisë së Vlorës Brunilda Mersini në një postim në rrjetet sociale, duke folur për këtë aktivitet, thot se pjesëmarrja në forume ndërkombëtare si sesioni 13 i forumit botror urban, ku ndahen modele dhe vizione për qytetet e së ardhmes, zhvillimi të qëndrueshëm dhe bashkëpunimit rajonal, është një mundësi e rëndësishme për të shkëmbyer përvoja dhe për të sjellë ide të reja në funksion të zhvillimit të qytetit të Vlorës. Gjatë këtij forumi, sipas kryebashkiakes Mersini, Azerbajxhani prezantoi një model inovativ të rimëkëmbjes urbane dhe lidhjes rajonale, duke vendosur në fokus infrastrukturën moderne, energjinë e gjelbërt dhe transformimin e qyteteve përmes planifikimit të qëndrueshëm, si një mundësi për të rritur dhe zhvilluar më tej edhe bashkëpunimin në Vlorë, e për të sjellë kështu projekte teje të rëndësishme në këtë drejtim.